Ishkreu i Inspektoratit Ndërtimor të Tiranës Mariglen Qato dhe Redi Molla, ish drejtori i ujësielës kanalizimeve në Tiranë, që u arrestuan mbrëmjen e 28 marsit, kanë shfrytzuar lidhjet miqësore për të fshehur pronësinë reale mbi kompaninë 5D. Spak thot se ata kanë qenë zotruesit real të saj, por kanë përdorur ortak fiktiv, në mënyrë që shoqëria të shpallë fituese në 7 tendera publik që janë realizuar nga UKT. Kjo do të thotë se duke e zotruar në mënyrë të tërthort kompaninë 5D, Redi Molla dhe Mariglen Qato sipas SPAK krijuan kushtet që në tendera publik të favorizohej pikërisht shoqëria që për pronar kishte vetë ata. Por i implikuar në dhënien e tenderave të Bashkisë Tiranë, sipas prokurorisë speciale, ka qenë edhe ish drejtori i punëve publike Taulan Tusha, i arrestuar më herët për dosjen e inceneratorit të Tiranës. Në cilësinë e drejtorit të përgjithshëm të planifikimit të punëve publike dhe antarit të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave, për Taulan Tushën, SPAK thot se subjektit tregtar 5D Construction i janë dhënë avantazhe dhe privilegje të padrejta në raport me operatorët e tjerë ekonomik. Kallëzimin për dosjen 5D e bëri antari i kryesisë së rithemelimit Belind Kılıçi, i cili sot tha se përpara drejtësisë janë vënë njerëzit më besnik të kryebashkiakut Erjon Veliaj. Të gjithë drejtorët e Bashkisë Tiranë të burgosur derim tani, si dhe pjesa tjetër që pret së shpejti akomodimin në qeli, janë shtabi elektoral i Erjon Veliajt në zgjedhjet vendore të 14 majit. Këta individ pa asnjë përjashtim, janë persona të cilët përmes terrorit, shantazhit, presionit hapur, blerjes votave me parat e korrupsionit bashkiak, kanë tjetërsuar vullnetin e qytetarëve të Tiranës. Shoqëria 5D Construction është themeluar në vitin 2016 me administrator të vetëm Nestor Muhammed Larin, që ndaj tij SPA ka vendosur detyrim paraqitje dhe kishte për veprimtari ndërtimin e linjave elektrike, të rrjetit të ujësielësit, kanalizimet e ujërave të zeza e të tjerë. Kapitali fillestar i saj ishte në vlerën 100 lekë, ndërsa 4 vjet më pas shkoi në 1 milion lekë, e në 2022-shin kapitali u rrit në 30 milion lekë. Por jo vetëm kaq, në fund të vitit 2023, kapitali i 5D u dyfishua, duke shkuar në 60 milion lekë. SPAK akuzon për korrupsion, shkelje të barazisë së pjesëmarrësve në tendera apo ankande publike dhe refuzim për deklarim mos deklarim, fshehje ose deklarim i rremi pasurive në bashkëpunim edhe 5 zyrtarë të tjerë. Për të kryer krimin që prokuroria pretendon, pjesëmarrës në bashkëpunim kanë qenë tre antarët e Komisionit të Vlerësimit të Ofertave, Enton Punavia, Julian Zanaj dhe Albano Janku, si dhe dy zyrtare, Eglantina Zera e Debora Keçi, në rolin e autoritetit kontraktor.